Од оваа среда, семејството Заев... Нга кјо е мркур, фамилија Заев, Зоран Заев дhe me shumë gjasa Vice Заев do të drejtojnë mbi 10 institucione kyçe. Utheqja me këtë ministri drejt për drejt nga ana e Заев do me thënë që me të ai personalisht vendos kontrol edhe ndaj institucioneve si që janë, doganat, DAP, Policia Financiare, Drejtoria për kundër zbulim financiar, Lojrat e Fatit, Regjistri Qendror, Drejtoria për çështje pronësore dhe juridike, rezervat e mallrave, udhëheqje me borxhin publik, sistemi për banka dhe kursime, sistemi për punë me deviza, sistemi për revizion dhe disa institucione më të vogla. Kjo do të thotë se gjithë sektori financiar në vend është një hap më afër kontrollit nga klani i Zaevëve. Kështu që urime viti 1949, Zaevët udhëheqin me miliardat e qytetarëve.